kurve në skrutari, ato tjerë s'kan fajt. Cilët ishin arsyet, zoti Doshi? Pas këtij vendimi, a u mbrojtët pas këtij vendimi për përjashtimin tuaj? Po ja bëna qartë se kush është masti dhe për çfarë bën ai këtë punë. Përse e bën? Dhe kush është masti? Cilat janë arsyet, zoti Doshi, që ju ka kërkuar? Edirama sot ka një tutor si quhet Ilir Meta, i cili ka pagu lek dhe ka urdhnu me për me vramu dhe më hidhë fufin. Ka 5 muj që unë ja kam bëhat qartë edhe veti Lirit, edhe Edi Rams, edhe kryeprokurorit përgjithshëm, edhe kryeprokurorit krimeve të rënda. Unë kam informu senatin Amerikan për këtë punë. Ja bëna qartë gjitha Edi Rams, edhe për 20 janarin e për gjitha gjanat, por gjatë ditën në vazhdim do të keni... Çfarë prova është keni, zoti Doshi, për pikë sa përta? Çfarë prova është keni? Prova është se personi që ka marrë për si për me kry këtë akt, është taku dhe ministrin Tahiri. Dispononi ndonjë video për këtë, zoti Doshi? Pa tjetër, gjitha dispononi. Zoti Doshi, cila do të ardhë me juaj tashmë që nuk do jeni më Partinë Socialiste? Nuk dal për politikës. Ja bëna qartë edhe Edi Rams. Nuk shkoj të asnjë parti tjetër, po ke nevojë jam gjenia sa më krijoi parti tre. Dhe do t'i dal me 60 kandidatë në Shqipëri.